Një pyetje Blerta, janë 6 pika kufitare që lidhin Shqipërinë, Kosovën edhe Serbinë. Pse mendon ti që në fakt po bëhet pikërisht pengimi edhe është ndërtuar e gjithë lufta e Vučićit vetëm në 2 pika kufitare, sepse ndërkohë në 4 pikat e tjera kufitare, sipas informacioneve që un kam, përdoren targat e përkohshme. Domethënë nuk është se aty njerëzit kanë politikë të ndryshme. Në 4 pika tjera kufitare gjithçka funksionon normalisht, madje janë rreth 10.000 targa sot që u tha në konferencën për media, janë rreth 10.000 qytetarë serb që kanë marrë targat e Kosovës të përkohshme, kuptohet. Arsyeja pse është, do thot, blokada është në veri sepse është zonë e banuar me serb. Do thot, janë 2 pika kufitare, 2 rrugë në dy anë të Mitrovicës, që të shojnë në Brnjak dhe Jarin, dhe të gjitha, po thuaj, të gjitha vendbanimet janë serbe, andej. Kështu që në Jarinje, nga pjesa ku shqiptarët për një kohë të gjatë i kanë heqë targat që të mos identifikohen që janë shqiptarë, janë 55 km deri në Jarinje, me veturën që shkojnë. Ndërsa në anën tjetër, mbi 20, rreth 50, nuk i di sakt, por aty e di se vetë kam shikuar, do të thotë rrafsh 55 km, është zonë banuar. Blerta, a ka të dhëna... Sa shqiptar? A ka të dhëna se sa shqiptar të Kosovës dalin dhe përdorin targat e përkohshme në Serbi, dhe sa serb, po serb, jo serb të Kosovës që mbajnë regjistrime serbe dhe në fakt kanë pasaport të Kosovës, ose kanë dy pasaporta, hynë në Kosovë. Pra sa qytetarë serbë, rezidentë Serbi hynë në Kosovë dhe sa rezidentë shqiptarë të Kosovës hynë në Serbi? Batoni paska përgjigjen... E kam tabelen, po vazhdo, vazhdo. Po, ma thuaj ti fjallën të... Unë nuk i kam të dhënat e sakta, por ajo që mund të them është se numri i serbëve të Serbis që kanë hyrë në Kosovë dy vitet e fundit është shtuar dukshëm për faktin se kanë filluar që pushimet i kalojnë edhe në Shqipëri. Do të thëtë ajo është vërejtur... Pra kalojnë transit në për Kosovë për të ardhur në bregdetin shqiptar? Po. Ajo që është vërejtur, ndërsa për të dhënat e sakta, ju flet Batoni.